Qytetet e Bashkuara të Amerikës do të angazhohen në Komisionin e Posaçëm për Antikorrupsionin, e ngritur me votim të Parlamentit në maj të këtij viti, si partner të palëkundur të përpjekjeve të Shqipërisë për të çuar përpara reformat e nevojshme për antarësim në Bashkimin Evropian. Ambasada e Qyteteve të Bashkuara do të angazhohet me Komisionin e Posaçëm për mirëqenien, antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit, thuhet në një njoftim të ambasadës amerikane. Ambasada thekson se ajo pret që puna e komisionit të jetë përfshirëse dhe transparente në përputhje me kushtetutën, në mbrojtje të pavarësisë së institucioneve, si dhe të përmirësojë të ardhmen e Shqipërisë.